Tërme të hua. Gone, shot galic, ba! Kares për të vjen me më thonë, shot. Galic, ba! Ko, ko, krytë më paska botu pangë shëre. Ko mëre orhani? Po ty s'tu pas kanë bo krytë të panë, po sytë të kanë bo të panë, që rëhoni aty parasyve me del me të fleqë. Isha Allah, si shë avnija. Valoj ti ma mirë, thuj, isha Allah se shë, rëhoni avninë se. Si? Tja. Qu, oj plaka nic, qu, ec. Galimite, ku je nis kështu? Ka je nis të kështu se këshërë mërë vitën? Ku? Ishala se më ka po lami kështu. Jo, jo, t'ka po Naimi, bolo. Bolo, ala që po shome. Kur të rane? Që atje me ministreshë. Kuku! Me ministreshëm dhe? O, për thëm kuku, për kukoti! Pagar! Gjushe ati gja jetë e, a këm deka? Ku për gjeon me mora? Po, për jëm, pagar! Kush jetë e, a kush? Ha? O, tezja jëmë, pagar! E caj që atje kush është? Naimi! Hello, pa gjall! A gjall kukna! Mira! Po, dhe zmosh të letë parën qëtë! Po, kush jeni ju se nuk ju shof mira, jeni ju apo... Mare, do të me talë, mare! Ministri të vetit! Qërë me qësh je po, mare, po zë më keqë! Që përë shkëve shumë? Te kush je, a? Tezja, jo, Ganimetja. Oj, ministresh, pa, oj, ljoçk, pa, hajtë një dansë këtu, e? Papu, orhani, ka ndëruar jetë kush atë, opu. Ishala si kemi tapet. Kem? Prekimin? Jo, ma që falë, ma. Jo, ishala. Po që farë keta një, oj, valtari lezënjare. Me nitua në shtratë. Qa po thot, be që sovjet që tu alosh që pësë mësu, qka? Labi noti, labi kokoa në shtratë me nitën. Piqu, piqu, piqu për shka bërshme. Iqbatja, oj, Natosh. O, slat me këqyra, slat me nguas. Qurë, Galimete, hajde shkondrojemi. Pse mërë e bëmirë, jo më në qërë. Hecë, mërë t'jendur, për të shumë. Hecë. E, mëj, Natasha, prush mëj një marë. Shola, shola, se ka po dikush kështu. Në ju këmë po unë e bëllë këni. Ti. Po. Êshtë imi leshi, ja? Pa, si tja bëjon pa lesh të një orë, hani. Ti, plako, ndaq me rogë, ndaq me honorar, mund është më angazhute. Une veç këte, veç valzë. Orë, hani, ti lem shaka të anasht lutëm, se po erdi kush nga ministria e më panë këtë gjëndje vaj halli për mua. Po t'kam po kejta, ministrë. Mas ma thuaj. Po t'a dhem që është limitë. Mama!
O, plako, ishte ky Rita me fetaun apo me labinot? Ja, dhe shëgjes me kop kuat. Mami! O, lëmërë, nona, doja, doja, doja. O, doj, qërë. O, ministri! Pan! Ue, pas në ngër fetaun, ha? Ua, pas në më vlasë që ka ndodhë, që ka zëmë që ka ndodhë me muzë, së pëndi që ka ndodhë. Do përthojnë ashtu, do s'pastau! Ha, pastau! E me mësë masi? S'pastau, pastau! Hej, hej! Ku është taj? Ha? O, shihe, motrën e muarremi! Ku, ku më të më të krej, ku më të krej? A, më të krej, që në se paka, me i të di që ka ndo! Pastau! Kim po më të më të plan? Kalimete, mësë gjërë. Që si pak ma i madhe me të rejko e s'kështë, flak, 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 si berdi. Mësë gjërë. Orë, orë, orë. Jo, orë, orë. Jo, orë, orë. Që të në kërë. Tu? Jo. Kërë? Shihe, moca. Oh, that's a sea army, brah! It's brah! Oh, I'm king green! Oh, Eddie, so I'm kind of drogue! Eddie, I'll let you go to the goal, I'll let you go! Orhan! Shihe macën ku ka coptu, kam... që t'ja mërë, jepi do t'homë, jepi do t'homë. Lugë të shkru të në onë. Më një herë, më ka dhu cilët e juve, më ka qitë drogë në lëgë. A dem dikosh me më tregu, qa pas ka bova kim bron këtu? Që unë ju kalëzëj. Kom ordën me në gjes. Me në gjes. Edhe që shvi vetë. Gjëthën me në gjes që vi që i bipijet vetë. Kom ordën. Në mëngjes, vetë. Edhe, kom hinë dherve që, qka me po? Qka me po? Qka me po? Kur kom hinë dherë, që hinë dherë. O, e bërë të vërë që kemë në kërë që pëtala të kapë dhejë. E që fërë? O, së mundët kjo me fojë, pa tjerë, tjerë, tjerë me të të. Jo, në të tjerë, se pasha fmi që i kam asë të dy tre fmi shantës. Qërësha pa po, mes tjerë dhe pa këtë gojën të të shkymë. Pse mërë, pse mërë ti mja që kuj gujnë a i normal. Më falë Natasha. Pse ti mja që kuj gujnë kur edhe i e teshat policis, edhe këta atë menitën i ta qabone. Më të falë me partive, më të falë. Falë, gjallë, falë. Po ku ku me falë kërë u knoqa të i këshyrë që këta film e kanë bërë. Së pëllonë. Shurje! Qa pa thotë dhe? Shurje pa falë, që të cilë. Ha, falë. Edhe... Ja, afra ma qa tomen një kështu. O, jebra ki tomen, da pepe ja pime. Po, da mbaj ja pime. Pa, fren mo! Pije! Falim në derit loqë. Në ngrusuar të me dhe loqë. Hajt, na im pa gjalli e mpall. E, pe filloj, mas pare, pe filloj me një pytje thjesht, shumë e thjesht që është. A e dini e qfar dite o kon dita e djeshme? Pa de dita grove de? Shekë, shu shë lidh me grogjot. Pa falë bre kapusha për shëqe, kur pëjtë për bjerë manë zanë. Jo, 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 une ja qëlloj, une vetë ja qëlloj, vislem një pak me në masë më kaldari bre! Po shfoli bre, kështë bre, që vetë ja qëlloj! U konë, dita të të shuruar ve. Jo. Dita familje ve. Jo, jo.
Dorka Lomës. Ja. O, kjo beu komedita e flamurit të kompozit të fol. I trosh për i meqë. Gati je, gati je. Edhe pak, hajde, hajde. Dita flamurit. Ja, Qysh më re dita flamurit, së konë dita flamurit? Tjetërsen, tjetërsen. O, 17 shkurti! Bravo, Nit! Bravo, Nit! Jo më re, zoni, qysh shvika zoni, jotë pe atë njështë. Bravo, karo, zoni! Bravo, bravo! E sa për bëmë bre 17 shkurti, ditrindja uranit, a? O, makar, kjo e ka menitetor. A, menitetor e ka kjo? Dita e të vdekurve, a? Pjellë rusime! O, dita e pavarësisë o konë! Qyre bre këto dita e pavarësisë! Pa festu me 29 të turë! 28 në turë? Pa jo, kjo e Kosovës! Shko të namora? Ku, ku? Në Kosovë? Ku, ku? Ko këtë bo kohre, tash holdi kanë me full, kanë me thonë nipat e nipit të sabo stofës? Voj lepini taj zilme! Aaaa, pulli me falë! Me do të thunë. Nipët e nipit të zabolitinit se kanë festu e pavarësinë. Po e keni festu, mëre? Po dje e keni festu që e keni kolbile! Që kom vesh? Dje, kur kom hi në lokal. Dje që hi, që vi në lokal, që vi vet në lokal, që vi vjet në qështë. Dje që kur kom hi në lokal... A, thuje, mëse që në qërë! Thuje, thuje, se kam harrua! Isha unë o plaku se sho vedën këtu, a? Po s'pa te ardha lau ministë, që me t'bune. I, basta, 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 Urime, urime o plaku pavarësia, e? Urime o plaku pavarësia, e? Të përqafoj pavarësia, të përqafoj pavarësia, e? Të naruash, edhe t'jo, ministë, mirë, mirë, mirë. Poja, fut koto na imu, a? A ti sa po the që nuk isha akoma unë këtu, a? U është më një maqki, moj Natasha, lemër njëri, litë kalzën sa ju kona të, a e ka po në gjarjen, fol, fol na imu, fol, o, vlo. U takova me ministrin. Pa, pa, po, mua nuk më kujto. Pa, shumë, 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 pjesa jote, jo, për te pjesa jam, se unë e më bosi këtë, ju eva text message pas qërë dhe dhe mesajë. U afrova të banoku, edhe e murra... Ti tomen për ta pithë të kullë dhe të bakë, edhe ti a pithë shasoj. Pa fërë! Unë në banak, vesh kur ka ardhë. Jojo atje. Aleksajde! Ani e këqere, shantë si kuheni e kafet, qa po përdet, lovë, qa pjetë, zonë, kishe së kohën, kohë, kafet një të e imi tu, pa kapot që ke dollë! Që më dhe të jasme një, ha?
Beta, bilbini jënë! Beta, bilbini jënë! Hajde! Mika! Beta! Ne më të mika të mika! Mika të mika! Përshëndetje, unë jam Taranda Ismaili, edhe unë jam këngëtare! Jemi takuna njëre! Peku i dohet! Po, për të këtë të në parë mjarët e që kërë një 6.000 veta, a unë e këtë pak në lërë që sa bëjshar me sy që ta pata dërët Coca-Cola! Oh, hajde me mu! Me ditë që kam bajhë për ty, kur si shë largu! Po, më kënon, më kënon! Po, ku jeni o një patë një vetë? Farë harë kë vest! O, të lumë goja me të qëshje, a je live hala? O, që? Ne të s'me piti qka? Dhe mi piti qka qka? Ja, nuk kom vakë, po vetë që marë pak me festu me juve. Urimi ke pjesë bekimi më ka që ma shumë. O, ani, me. Hajde fem pa. Gjaku këtë me duan? Jo, bre. Se që në gjanë shumë, ha? Mirimi me vita, avon një sem të shbëna dështo. Po me sy, dhe apë ta dërë të kakollë, mish, u për majnë atë rafë shumit, për majnë e se me da u kalke më sve. Kalke, normal që u kalke se ka mush bekimi me 5 euro rrë. Alla buës, di që kësat, s'po kujtuhet. Po, ty s'kujtuhet, muarëm se ti alas pa te arë. Qysh pash pa te arë të aftë e këtu, si u imi e da i këmë thonë që bilbili ju edhe. Po, jo, ty ta, jo, kjo s'kart, ka një s'kart. Unë e këtë ishër në gjëtu me këta. Unë e një sen du me të vetë, kush ma ka qitë në këtë pije, edhe kush më ka rrasë për fezë. Najm, unë ku jam? Po, shkoj mi i da? Jo që për diçka, po, s'pa të vaktë, atin e shkoj. Vesh kur ja ka njësë. Paragrami. Hajde! Të dashur meqë, qytetarë dhe ministra, jemi mledhë këto që të festojme pavarësin e dytë e shqiptarë. Bravo, pa! Bravo, pa! Leta di Evropa. Leta di Evropa, plakë! Unë e veç Evropa se po na merë në qafë që e plakë. Leta di Evropa, plakë! Edhepse me dy pavasi, ne jemi dhe besim, dhe besemi, për herë shqiptarë. Bravo! Ju përshëndes të gjithve, me këtë rast, për mas pari përshëndes Amerikë dhe Anglinë, dhe Zotë i ru, nga qdo e keqë. Nuk du të azjasë shumë, me këtë rast duhet të dhemë se i lirët për parasit tonë kanë e këtu e për herë
kundër romak dhe barbarve romak dhe kundër këtyre që të këtë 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 Rënoft Kosova! Bravo, faleminderit shumë! Në kaq, pe përfundoj, dhe piravën, djali jenë të të recitoj. Faleminderit, po filloj pra. Shqiptar, kam ardhur sot këtu në këtë tokë shqiptarët Kosovës të them se këtu do t'jem den. Papa den, edhe kur t'jelin drite hëna shkalqen. Ja, apo mnjemi? Jo! Jam Skenderbeu pra! Që mbi këtë tokë kërceu, që mbi këtë tokë luftoj dhe Kosovën e qliroj! Të lumt, o Skenderor Hambej! Lumë ty dënik, lumë dënik si rezet drit, që je kejt si rezet drit komplet ku kevesh, as që mës bëj, vetëm fëmi bëj, dhe mës aplika s'kun për pun dhe për... Ma kaj, drus martu me një. Hej, veç pak, kalzëm ti mu qëtashti që qësh pibjen qëtu në poezi, pibjen unë e më kon gruja Orhanit, a? Jo, i shalla se... Ha? I shalla nuk u përmbikimi aty, që gjdi me thonë? Ka dal, ka dal? Ka dal, dhe qka bu qëtu është ka pëkujtuhet? Qka, qka? Jo, s'pëdi, s'pëdi... Kapuç, kush vrosit fres! Kadal, kadal, bal, mos ungo, qa po më qirat, kusë jod? Prit, bire që ato. Dzuna kapuç, baltaret ketë Filip! E vërtet, po u këthyn prap, baltar, u këthyn edhe... Veç kura qelë dira. Jo, jo. Mirdita, mirderve. Unë janë të rëndaj Smiley. Jam këngëtare dhe unë. Jemi dakord dikur sa... Fikujtohet, fikujtohet. E kështu, doja të të thoja që unë... Shumë kisha pas dëshirë një duet së bashku, për shembul t'a këndojmë. Edhe unë them t'a bëjmë atë duetin, për t'a këndoj vetë. Që t'a shumë për shkëna, për shëzotin kërë! Ujni bre nipat e nipit. Kush është kërë? O, Labin... Genta, Gena, Gena, Gena i Shqipnis, këntarë mëre që është këtë 40.000 aty. A jepja, jepja. Kokua, ke gjëllidhje gjaku këtë genuan? Se s'po për që e braune bollimir kokna këshyre cfara si rësh.
me sanon. Lutë, do shmëroj. Gajet, marrë du të me tarë për qëta! Se mërë mu me marrë marrë që nipi nipit? Po, rrënë është kjo! Rrënë, rrënë, aha rrënë! T'kallë zë kërë djetë bekibit, t'kallë zë... Kapuqë, t'kallë zë ku shumë rrënë si mund, frezë! A një qënë shtia të të vërëtë! Kadaj, kadaj! Që të bete kushtomën? Që të bete kushtomën? Që të bete kushtomën? Lidhe me lajve, lidhe me lajve me tonet kopët e të të Fol tash, fol! Jo mu sen së kam kujtut. Po shneun me këtë kushtomë? Po qa po thot be që këtë qa sovjet që të alosh që pëspëndim? Po të shne qa o bote me këtë kushtomin te me këtë bësh pas nela këtë që i ka. Ku i mora vlovna ato 500 që t'ja qita ministrit? Po di mëre one? Dzuna kapushk! Dzuna kapushk! Këthe filmin edhe njëherë! Jo mindi, pse me këthy? Pse me këthy? Me këthy se as med, as gen, as ke! Veqën e vetë këm këthy, po edhe këm kënu! Këthe edhe njëherë? Nal, mire Kamelia! Oh, mire Kamelia Valojsk! Këthe! Gjyra e kuqës e më shkoj dëm fustanë në shkoj! Që të argumesh? Vesh për ty! Ej, Omelia, t'ma se argjot, ma mësë mësë mësë! Këtë dhe bënerë? Omelia, ma... Gjyra e kuqës shumë në qënë, është e me qënë, e që me t'i krejtjes të në banë, të gjithë duan të ke prauan, për këtë të kënë, se zemrën ty ka me ta dhavu. Jolla, bjën menager. Ha? E kom, sa zabrët. E, jo, valla, jo, mire paske se, jo, nashta unë gabova, unë e pak se, adin s'po mu i kejt mi majtën men. Mire paske se, jo, ti ke knu, në stëp ti ke knu. E ti shabarore që unë e kom knu, qëfar mirët e qëfar unë e kom knu, ku janë ata hlot? Unë e kom knu, bine, këthe edhe pak, që që kom knu, këthe! Ku është ajo hëpes, ajo hëpes, dhoj që unë për ty, në të tes. Ku janë ata hlo, hlo të rem, dhoj që men se kam me të bra, ku jem. Po, valla, po kujtuhet. Po, daj na kon shtrit krejt se qashtu. U hi kapush ka brena. U m'ka kop mu frrrt, u m'ka grejshak, t'u ka rost frest. Kap, po, t'u ka pshir. Tanit ka kop ty, ka shti brena atje. Tanit na i ka drutishat mu, m'ka shvesh, n'ka tjesht, n'ka tjesht, n'ka shvesh, n'ka mesht të nve. Po, njollin dhe tjetrin, edhe a qashtu kapush, kapush, kukume. Kullovesh po kaj. Pse? Gjështë, një tash që ke që tha shanë që këtë kjo është rrena, po? Krejtë rrena. Do me thonë, në thisë kemi flejtë bashkë, këtë që? E mëra hajvan, hajvan. Hajvan.
kamere sot. E pa, s'kam festu pavarësina një qëri. Me kostume, me flamura, me sëm kanë thirë. Koko që asë të biken men për mua. Me ma boni tërës telefonit. Shans hajte se kena nevoj për lygja e për këta. Hajtë se kini me poju. Hajtë se peshojmë s'ta shabi ju bëjene. Për që të mos thirëne, kini me pagu shtrejt ju. Me imaginat kini me pagu. La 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 la